Yeah.
Përshëndetje të gjithëve në Amerikën e Largët, gjithë grupeçarët kudo që janë duke na dëgjuar. Ju thash që do jem sonte me yjet së bashku, po për hir të rregullave që kërkon Instituti Kombëtar i Shëndetësisë për shkak të mosafrimit afër të virusit, unë dhe Valdeti kemi distancën ja 3-4 metra, në pamundësi të jenë sonte Arlindi, afër Macula, Valoni me Musën se ai është në Prizren, tjetër në Prishtinë e tjera tjera. Do më domi praf edhe njerë për thome Valdetin që t'ju arktojmë gjithve. Konga radhës do jetë i kongur beti, e di që do mërzitëm par gujbe qartë, po me qëllim për e përshëndes gjithë, sepse do të mërzitën i pak, po do më ushtimu mërzit pak që t'a doni edhe më shumë Kosovën dhe gjithë kongur shqiptar. Unë e di që ju e doni, po me që t'atë edhe një katron pak ma tepër, si s'lot populli t'jeni t'lidhur me kombi t'unë. Falim deri shumë. Sikur sonte ma i mënë shumë mirë, havin i në tjene shumë të ndërë, po da mu shëtë në të misrafirë, o me më përqenë, o me përqenë në të zilë kërë mërë.
ishin anë flotë misafir. O me më përcjel, o me më përcjel në të zilë kur. I plasi vaj, o i plasi vaj, po nësi shi. Nona, lotës mu i ti me i non, i plasi vaj, o i plasi vaj, vazër po nësi shi. Mos me më lezë
Oh,
Këto ishin disa këngë të vjetra për gjeneratën pak më të vjetër. Tash po dalim pak nga vëllezërit tam andej kufive në Shqipërinë tonë të madhe. Dhe kështu që sonte do mundohemi që këtë natë t'ja ndreshim pak më shumë dhe t'i largojmë pak vëmendjen e gjithë juve nga kjo kohë të cilën po kalon kombi on dhe gjithë bota. Aje, Stavina se mullo dhe Unë jo qika nga malsia Rinu shtar nga nga vëria Se suli dita sunia Njeri tjetri ti dëmbesën E pasu shtris U të be martesën Nësja jona nga mirë dita Ishte mje shtere daluare, traktor një stak i shtësuar, pleqem plaka dhe qurit nës, jemi pa, o kësi qifti primur e he. Eh do mërë qifte, do të në përgja, ka mërë soho. Thank you.
E pauze vogël, pastaj shkojmë në bllokun tjetër. Faleminderit.